الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
Disa persona më pyesin se si mund t'i ngjallim kënaqësi ibadetit për adhurimet e Zotit. Ne orvatemi, por prap se prap nuk e përftojmë dot këtë ndjesi. Prandaj duhet të dimë se detyra e njeriut është të ushtrojë përpjekje me qëndrueshmëri dhe seriozitet, duke qenë i bindur se çdo gjë vjen prej Zotit. Vetëm ky besim dhe bindje mund të na ngjall atë ndjesi e cila na i afron Zotit dhe po ashtu forcon dëshirën e ibadetit. Njëherë dikush e pyeti mësuesin e premtues selam, se si mund të përftohet kënaqësi në adhurim? Ai ju përgjigj duke thënë se nuk mund të përftohet kënaqësi apo ëndje në bërjen e veprave të mira dhe ibadet vetëm me përpjekjet tona. Nuk mundet që njeriu të përfitojë këtë ndjesi dhe gjendje shpirtërore vetëm me anë të përpjekjeve të veta. Kjo është e pamundur, sepse ajo arrihet vetëm me anë të mëshirës dhe mirësisë së Zotit të lartësuar. Megjithatë, ai nuk duhet të brengoset për këtë, por le të angazhohet në lutje duke i kërkuar Zotit këtë mirësi dhe favor. Ai nuk duhet të dorëzohet kurrë duke u kapitur, përkundrazi të vijojë pa ndërprerë lutje të sinqerta. Kur njeriu i qëndron besnik lutjes me vendosmëri dhe këmbëngulje, ai arrin që më në fund Zoti ta përmbush kërkesën e tij, për të cilën ishte i brengosur ai. Pra, duke sjell një ëndje, kënaqësi dhe ëmbëlsi nëpërmjet adhurimit. Pra, ibadeti i dhuron njeriu një shije që ja kënaq shpirtin. Mësiu premtues ram thotë se nuk mundet që njeriu të mos bëjë përpjekjen e duhur, ndërkohë të kujtojë se dikush vetëm duke i ushtur ca fjalë apo duke namatisur do t'i ndryshojë rënjësisht gjendjen, apo me një të folur do t'i dhurojë pëlqimin e Zotit apo kënaqësinë në adhurim. Kjo nuk është praktika apo ligji i Zotit. Ai që provon Zotin në këtë mënyrë me të vërtet përbuzet me të dhe si rrjedhoj dërmohet plotësisht. Pra ai shkatrohet duke u larguar prej Zotit. Ai thot, pra mësiu premtues ram thot se të dini se zemra gjendet në dorën e Zotit. Po të mos jetë mëshira e Zotit, njeriu të mohojë Islamin e të pranojë fenë krishter, apo të heqë dorë plotësisht nga besimi, duke u përfshirë në mosbesim. Prandaj lutuni Zotit gjithmonë, duke kërkuar mirësi, mbështetje dhe udhëzimin drejt rrugës së drejtë. Ai që ja kthen shpinën Zotit shndrohet në djallë, sepse momentin që i largohet Zotit dhe mohon atë, i vërsulet djalli dhe i shndron në shejtan. Prandaj për të ndaluar helmin dhe pasionin që dalë nga dalë shkatron njeriu, nevojitet që ai t'i kërkojë falje Zotit. Prandaj bëni istikfar, pra të kërkoni falje për Zotit, bëni istikfar që të ruheni nga helmi që njeriu i afron shejtanit dhe e shkatron atë. Pra, kushti është këmbëngulja dhe qëndrueshmëria, si dhe besim se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Zotit. Një gjendje e tillë shpirtërore që i ngjall njeriu dëshirën ndaj ibadetit mund të përftohet vetëm atëherë kur njeriu i mbyll të gjitha dyert e tjera dhe përkulet vetëm para Zotit. Kjo gjendje kërkon nënshtrimin e plot para Allahut të lartësuar dhe lutjen e qëndrueshme për tij për ndihmë.
Shejtani është në sulme të vazhdueshme. Prandaj sikur ka thënë edhe Mesihu premtues selam se për të përftuar këtë dëshirë të zjarrt, njeriu i nevojitet istighfari për kërkimi i faljes. Istighfari është shumë i dobishëm kundër sulmeve të fshehta të shejtanit. Njeriu kur e largon shejtanin nga vetja nëpërmjet kërkimit të faljes, ai gjithashtu i lutet atij mbrojtje dhe strehim. Ai do të kërkojë falje me një zell dhe dëshirë të zjarrt dhe do të angazhohet në lutje për të gjetur mënyra të reja që i afrohen Zotit. Kur njeriu përfton një gjendje të tillë, e Zoti i bën mirësi të mëdha. Allahu na mundsoft të bëhemi robër të drejtë, të veprojmë drejt dhe të qëndrojmë besnikrisht kësaj rruge. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر